Tre ditë më parë u arrestua nga policia si pjesëmarrës në protestën e opozitës, por këtë të premte, gjykata Tiranës saktoi arrestin në shtëpi për qytetarin Sokol Ndoj. Tokat e Zeza miratuan kërkesën e prokurorisë me argumentin se Iriu duhet të qëndrojë në këtë mas pasi rezulton të ketë edhe dy precedent të ngjashëm nga protestat e kaluara. Të enjtën u lirua me detyrim paraqitje Ilir Ahmedani, ndërsa në total ishin shoqëruar në polici 50 protestues. Arrestimi i qytetarëve ka qenë sistematik nga ana e policisë së shtetit, sipas opozitës, në përpjekje për t'i friksuar që ata të mos protestojnë kundër qeverisë. Ndërkohë akuzat e ngritura ndaj tyre janë kryesisht për prishje të qetësisë publike dhe rendit publik apo pengim të qarkullimit rrugor, por si çdo herë para zhvillimit të protestave opozita shqiptare ka lajmëruar policinë për zhvillimin e tyre. Pavarësisht se lajmërimet janë bërë në kohë, Ministria e Brendshme ka vjuar urdhërat e saj ndaj policisë për të arrestuar protestuesit.